Jetin fola, pak bëna një gabim, i thashë ti je shtrim, thashë se po shkënisë ekonomisë për BDI-s. Ëh, ti je shefi, para sa i deputetë, se dhe unal var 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 var. Se duket kollaj me teori. E ja vetë shef. Ëh. Ah, e unal, pa nuk na merrni me veten për forumet, thashë në forumet ekonomike jashtë parin të thirr. E ja, ose si profesor ose si deputet i RDT-s. Ti më nuk po nga shalin e ju. Ama politika ka e ranë, fa unë e kom marë dhe me zemër këtë ponë, dhe dhe jo dhe shmu ki gajë. Ama kyve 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 jo anë i pëse buhet ashtu. Pa të drëgobija. E gjeshte po dëshmarët, investime për anë i... Ama ta vëmë si opozitari u drejtu mandatari, të nuk është e dush, nuk është e kabile e punë, po e jena vëtë, shumë punëtori i fuar të është taj. Ma si u kohë deputi ataj. Ala bak. Ala bak. E ja, më duket më pipallë se e rahat është. Në tonë kamatë, se vë pak të tonë se jatëzim, ma gjithu li ala bak, da ala të shkuë. Po me ata shë më zbinë më përra u thashë dhe shumë, edhe më se shtë tani polemika që ka u tonë replikat dhe juve. Ju kini shumë me, zbuni qeveri, hajde që ty e me. Kote? Po hybi i ka paka që e ke grupi parlamentar. Po hybe hybi ku më bërë gjithë dhe me atë folja ma nuk. Po me tip me zanat që si në zebe jo po. Ma ta për meni e me, në karë që meni e. Ale, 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 ale